أشد الجهاد جهاد الهوى وما كرم المرء إلا التقى وأخلاق ذي الفضل معروفة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على خير الأنبياء والمرسلين على محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Sonte me lehen Allahu Gjelle Gjelaluhu do të mundohemi të flasim disa fjalë rreth shenjave të kiametit. Sikur që e dini pra, shenjat e kiametit ndahen në ato të mëdha dhe ato të vogla, apo shenjat e vogla të kiametit dhe ato të mëdha. Dietarët duke u bazuar në hadithet kuranore, në ajetet kuranore, po ashtu edhe në hadithet profetike të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, kanë nxjerrë shenjat e kiametit, nga se shenjat e kiametit dhe kiametin nuk e din kush tjetër pos Allahu Gjelle Gjelaluhu. Allahu Gjelle Gjelaluhu kështu neve na ka lajmëruar në Kur'anin famlart, po ashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur është pyetur për shenjat e për kiametin, kur erdhi Gjibrili alayhi salam dhe e pyeti pejgamberin sallallahu alaihi wasallam se kur do bëhet kiameti, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: unë nuk di më tepër se pyetsi. Pra pyetsi kishte qenë Gjibrili alayhi salam dhe erdhi që t'ja mësoj sahabeve, shokëve të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dinin Allahu Gjelle Gjelaluhu. Pra, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk e diti se kur do bëhet kiameti. Mirë po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na lajmëroi neve për shenjat e kiametit, për shenjat të cilat do të ndodhin para ardhjes së kiametit, që këto shenjat kur do të vinë, atëherë pritet kiametin. Kemi shumë argumente nga Kur'ani famlart, po ashtu nga hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Allahu Gjelle Gjelaluhu në surat Idha zulzilatil ardu zilzalaha, surat Az-Zalzala, na tregon se toka kur do të dridhet, wa akhrajatil ardu athqalaha, dhe toka do të nxjerr gjithë çka ka pas deri në ditën e gjykimit në tokë. Dhe me thënë, gjyshnat tonë dhe gjdo sen që ka pas në tokë, ka me nxjerr toka. Wa qala al-insanu ma laha, njeriu do të bën pyetje, do ta vet çka u ndo, çka u bë me këto, çka është çështja e këtyre njerëzve, do të bën pyetje. Mirë po vëlla, jemi dashur, dije se kiameti do të vjen. Deshtëm apo nuk deshtëm, dhe ajo është afër në syrin e Allahu Gjelle Gjelaluhu, në pamjen e Allahu Gjelle Gjelaluhu është e afër, mirë po edhe pse ne e shohim ato të larg. Allahu Gjelle Gjelaluhu këtë na sqaron neve më së miri, ku thot: innahum yarunahu ba'idan, ata e shohin se është kiameti larg. Wa narahu qariban, mirë po ne e shohim atë se ajo është afër. Kemi shumë ajete kuranore që na tregon Allahu Gjelle Gjelaluhu se kiameti është afër. Allahu Gjelle Gjelaluhu thot: iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Ju është afru llogaria tek njerëzit, mirë po ata janë në gaflet, janë të paditur. Do me thonë që njerëzit nuk janë duke e prit këtë, i ka zënë hutia njerëzit, ajo është afër, sikur që na ka tregu Allahu Gjelle Gjelaluhu. Po ashtu, Allahu Gjelle Gjelaluhu në suratul Qamar, ajeti parë thot: iqtarabati s-sa'atu wa nshaqqa al-qamar, është afru kiameti dhe është qa hana. Pra, Allahu Gjelle Gjelaluhu na tregon se kiameti është afër. Po ashtu, Allahu Gjelle Gjelaluhu thot: ata amrullah fala tasta'jilu, erdhi urdhri Allahut, ju mos ngutni.
Pra, kiameti do me thënë është afër, edhe pse neve na duket se ajo ka ende kohë. Allahu Gjelle Gjelaluhu thot: Jes'aluke n-nasu anis sa'a. Të pyesin ty o Muhammed për kiametin. Qul ilmuha inda Allah. Thuaj ty o Muhammed, dituria kiametit është tek Allahu Gjelle Gjelaluhu. Wama yudrike la'alla s-sa'ata takunu qariban. E ku e din ti ndoshta kiameti është afër? Ku e din ti Allah musliman dhe ti ai motër muslimane se kiameti mundet të jetë shumë afër, sikur që kanë thënë dietarët se njeriu kur të vdes për të është kiamet. Njeriu kur të vdes, kur të ndron jetë, kiameti është ngrit për ta. Pra, Allahu Gjelle Gjelaluhu neve na tregon se kiameti është shumë afër, mirë për njerëzit janë në gaflet, njerëzit nuk e din këtë, njerëzit mashtrohen mas mashtrimeve të shejtanit, duke i dhënë shpresë shejtani se ende ka kohë, mirë po njeriu duhet të pendohet para se me ardh shenjat e kiametit, para se me ardh kiameti, nga sa atëherë ndoshta nuk do bën dobi pendimi jon. Allahu Gjelle Gjelaluhu na thot: Wama amru s-sa'ati illa kalamhi al-basari aw huwa aqrab. Dhe nuk është çështja e kiametit sikurse syri, sikurse të pamurit, mshelja, hapja dhe mbyllja e syve, ndoshta ajo është edhe më afër. Mirë po, kjo është në pamurin e Allahu Gjelle Gjelaluhu. Njerëzit, sikur që tham, mashtrohen mas epsheve të tyra dhe kështu që ata e harojnë kiametin, e harojnë se kanë me dal një ditë prej ditëve para Allahu Gjelle Gjelaluhu. Për këtë vëllezër, shen kiametin asnjë pejgamberi Allahu Gjelle Gjelaluhu nuk e ka ditë, asnjë melek nuk e din kiametin. Pse? Sepse kjo është gajb, sepse kjo është e mshefur tek Allahu Gjelle Gjelaluhu. Pos Allahu Gjelle Gjelaluhu askush nuk mundet me e dit kiametin se kur do të ndodh. Mirë po, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam neve na ka lajmëruar për shenjat e kiametit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me një hadith të vërtet të cilën e transmeton Imam Bukhariu në sahihun e tij, thot: Mafatihul ghaib khams la ya'lamuhunna illa Allah. Qelsat e gajbit janë 5, nuk i din kush tjetër pos Allahu Gjelle Gjelaluhu. Allahu Gjeleshanu ka thënë: Inna Allaha indahu ilmu s-sa'a. Allahu e din se kur do bëhet kiameti. Wa yunazzilu l-ghayth, dhe e zbret shiun. Wa ya'lamu ma fil arham, dhe e din se çka ka në barkun e nënave. Wa ma tadri nafsun madha taksibu ghadan, dhe asnjë shpirt nuk din se çka do të fitoj nesër. Asnjë shpirt nuk din se çka do bën nesër. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, dhe asnjë shpirt nuk din se ku do të vdes nesër. Asnjë njeri nuk mundet me garantu se unë do të vdes në Kosovë, apo do të vdes në Gjermani, apo do të vdes në Qabe. Kur vjen momenti i vdekjes, Allahu Gjelle Gjelaluhu ta mundson me shku në atë vend dhe ti me ndru jetë, vëlla jam i dashur. Për këto janë gajb, dhe askush tjetër nuk mundet të din pos Allahu Gjelle Gjelaluhu. Askush tjetër nuk mundet me dit pos Allahu Gjelle Gjelaluhu. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam natën kur bën Isra dhe Mi'raj, kur shkoi u taku me Ibrahimin alayhi salam, me Musën dhe Isën alayhi salatu wassalam, dhe përmendën çështjen e kiametit. Ja Allah, Ibrahimi alayhi salam, Musa alayhi salam dhe Isa alayhi salam po e përmendin çështjen e kiametit,
bashkarisht me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Atëherë shife çfarë edukate kishin pas. Ibrahimi alaihi salam thotë unë nuk di. Atëherë e dërgon të Isa e kështu me radhë. Pra shife se çfarë edukate kishin pas të dërguarit Allahu xhelle xhelaluhu. Jo sikur neve sot del njëri në ekranet të televizorave dhe pretendon kinse e din të ardhmen. Të ardhmen askush nuk e din. As pejgamberi Allahu xhelle xhelaluhu nuk e din të ardhmen. Kshejat e kiametit na ka lajmëruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Mirë po, kiameti kur do të ndodh, ato askush nuk mundet me e dit, pos Allahu xhelle xhelaluhu. Po ashtu e kemi hadithin e Gjibrilit alayhi salam, të cilën e përmendëm edhe më herët, ku e ka pyet Gjibrili alayhi salam pejgamberin sallallahu alaihi wasallam për kiametin, tha: "Mal mas'ulu anha bi'a'lamu min as-sa'il." Nuk pyetsi, nuk di më tepër se pyetsi. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: pra, as pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk e diti se kur do bëhet kiameti. Mirë po, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam lajmëroi dhe e tregoi Gjibrilin alaihi salam për disa shenja të kiametit, që ato inshallahu taala do t'i përmendim. Pse vëlla jemi dashur? Se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk fol nga qefi i vet. Allahu xhelle xhelaluhu këtë e vërtetoi kur tha: "Wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma ghawa wa ma yantiqu anil hawa." Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nuk flet nga epshi i tij. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka fol vetëm ajo që ka qenë shpadhje nga ana Allahu xhelle xhelaluhu. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me një hadith të cilën e transmeton Abu Davudi dhe Tirmidhiu thot: "Ala inni utitu l-kitaba wa mithlahu ma'ah." Mu është dhënë Kur'ani, libri, dhe ajo që është e njëjtë me të, do me thonë hadithi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po ashtu hadithin të cilën e transmeton Hudhaifa ibn Yamani radhiyallahu anhu thot se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na majti një ligjërat dhe nuk la sen pa na tregu për çështjen e kiametit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: "E diti kush e diti, se diti kush se diti" në fund të hadithit. Po ashtu vëllai jemi dashur, kemi edhe shumë hadithe tjera që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam neve na ka tregu për çështjen e kiametit, për shenjat e kiametit. Për këtë arsye duhet të kemi kujdes, duhet të ruhemi, duhet të kujdesemi për mos me na zon kiameti dhe ne të jemi në gaflet, të jemi në humbje, dhe kur do të dalim para madhrisë Allahu xhelle xhelaluhu të arsyetohemi me arsye të ndryshme, nga sa ato arsye nuk bëjnë paret e Allahu xhelle xhelaluhu. Mirë po vëllai jemi dashur, sikur që tham, kiameti ndahet në dy pjesë. Shenjat e kiametit të mëdha dhe ato të vogla. Shenjat e kiametit të mëdha, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka konsideru 10, sikur që transmetohet në Sahihun e Muslimit nga Hudhaifa ibn Usaid al-Ghifari radhiyallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam doli për të vizituar ata. Mirë po, sahabët banin muhabetin e kiametit, banin muhabetin e kiametit. Për atë arsye pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i pyeti: "Ma tadhakarun?" Tha: "Çka jeni duke bërë muhabet? Çka jeni duke folur tani?" Than: "Ja Rasulullah,
po e bëjmë muhabetin e kiametit, po e bëjmë muhabetin e kiametit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha nuk do bëhet kiameti pa ju 10 ajete apo 10 argumente apo 10 senet, do me thonë të cilat do të ndodhin para ardhjes së kiametit. Përmendi Dejjalin, përmendi tymin, përmendi kafshën, lindjen e djedhin nga perëndimi, e kështu me radhë, do me thonë i përmendi 10 sheja të kiametit, të cilët do të ndodhin para se me ardhë kiameti. Mirë po vëllezër, ne para se me fillu të shpjegojmë për shejat e kiametit të mëdha, do të flasim diçka rreth shejave të vogla të kiametit. Dietarët, duke u bazuar në hadithet, kanë thënë se prej shejave të vogla të kiametit është ardhja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Sheja e parë e kiametit është ardhja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, nga se transmetohet nga Enes ibn Malik radhiyallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Bu'ithtu ana was-sa'atu kahatain." Jam dërgu unë me kiametin kështu. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka barazu gishtin tregues dhe gishtin mesatar. I ka bashku. Pse i ka bashku? Nga se mes këtyve nuk ka gisht tjetër. Do me thonë, kaq afër ka qenë, do me është kiameti. Me këtë ka dash pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me na tregu se mo mas meje nuk ka pejgamber. Mas meje mo nuk ka pejgamber, edhe shenjat e kiametit janë shumë afër. Do me thonë, masi që kom ardh unë, atëherë veç ato shenjat të tjera të kiametit fillojnë me ardh. Po ashtu Allahu xhalla xjalaluhu na tregon neve se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është vula pejgamberis. Ma kana Muhammedun aba ahadin min rijalikum. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nuk ka qenë babai asnjënit prej burrave, walakin rasul Allah. Mirë po, ka qenë i dërguar i Allahut, wa khataman nabiyyin, dhe vul e profecis. Wa kana Allahu bi kulli shay'in aliman, e Allahu xhaleshanuhu është për çdo sen i ditur. Pra, nuk kemi dyshim se ardhja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam neve na tregon se nuk do të ketë mo pejgamber mas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po ashtu neve na vërteton se nuk do të ketë mo shpallje mas shpalljes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, mas shpalljes së Kur'anit. Pra, Kur'ani famlart është libër hynor dhe libër që nuk do të ketë libër më mas Kur'anit famlart. Allahu xhalla xjalaluhu gjitha sendet i tregojnë në Kur'anin famlart. Çdo send që na ka leju Allahu xhalla xjalaluhu, ajo është në Kur'anin famlart. Po ashtu, çdo send që na ka ndaluar Allahu xhalla xjalaluhu, ajo është në Kur'anin famlart. Pra, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam vul e profecisë dhe Kur'ani vul e shpalljes. Do me thonë që nuk do të ketë më shpallje pas Kur'anit. Po ashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, mu janë dhënë 6 sende që pejgamberve, profetëve para meje nuk ju është dhënë. Për atyve 6 sendeve, wa khutime bien nabiyun, me mu është vullos profecia. Nuk ka më pejgamber mas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra, kjo është do me thonë sheja e parë e profecisë. Po ashtu sheja tjetër e kiametit është që ka tregu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që ato me lejen e Allahu xhalla xjalaluhu do të mundohemi ti komentojmë nga pak. Hapja e Bejtul Maqdisit apo Mesjidul Aqsas, pastaj ka thonë 2 vdekje, do të vdesin njerëzit prej një sëmundjeje që i godet, do me thonë kafshët, do t'i dal, do me thonë prej hundës, diçka një lloj smuje, thumma istifadatul mal, pastaj
shtimi i pasurisë, që njeriu nuk din se ku me lën pasurinë e vet, atë shumë do me thonë që ka me pas bereqet. Pastaj një fitne do t'i ndodh që nuk ka me pas shtëpi e Arapit, përveç se ajo fitne do të hynë në atë shtëpi. Pastaj ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, keni me pas luft mes juve dhe atynve që janë me ngjyrë të verdhë, dhe ata do të vinë me 80.000 flamuj, në çdo flamuj do të ketë nga 12.000 njerëz, do me thënë ushtarët. Pra, këto janë të vërtetuara me hadithet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E para, sikur që thamë, do me thënë ardhja pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është prej shejave të kiametit të vogël. Pastaj e kemi vdekjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Do me thonë, kjo ka qenë prej shenjave të vogla, mirë po, edhe vdekja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam neve na vërteton këtë se kiameti është shumë afër. Kiameti është shumë afër, sikur që na tregon Enes ibn Malik radiallahu anhu, thot, masi që hyri pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në Medinë, ndriçoi e tër Medineja. Ndriçoi Medineja me ardhjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra, banorët e Medinës, ensart, kanë qenë të gëzuar me ardhjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, mirë po me vdekjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sikur që thot Enes ibn Malik radiallahu anhu, u të ru Medineja. Do me thonë, masi që vdiq pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, është të ru Medineja. Po ashtu, transmeton Imam Muslimi në sahihun e tij nga Enes ibn Malik radiallahu anhu, se Abu Bakri radiallahu anhu, mas vdekjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i kishte thënë Omerit radiallahu anhu, eja me mu përshkojmë ta vizitojmë Ummu Ejmen. Pse? Sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e vizitonte Ummu Ejmen. Masi që shkon te Ummu Ejmen, ajo filloi të çaj. Atëherë Abu Bakri radiallahu anhu bashkarisht me Omerin radiallahu anhu mundohen të japin gajret që mos të qanë, mos të mërzitet për vdekjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mirë po ajo tha, si mos të mërzitem, vallahi unë nuk po qaj për vdekjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, mirë po qaj se shpadhja nuk po zbret mo, është ndal edhe shpadhja, nuk ka shpadhje mo nga qiedhi, nuk ka ajete që vinë në lejojnë apo në ndalojnë diçka. Për këtë arsye, Ummu Ejmen radiallahu anha u mërzit dhe fillon të qante, pse vdekja, do me thonë, për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam u mërzit, mirë po mos o tepërmi që është mërzit se shpadhja është ndal nga ana Allahu xhela xhelaluhu. Po ashtu vllai jam i dashur, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, prej ditëve më të mirë është ditë e Gjuma. Atë ditë shtoni sa më tepër salavat për mu, se salavati juaj vjen, arrin, do me thënë tek unë. Sahabët thënë, ja Rasulullah, tha, si të bëjmë salavat, si të bim salavat për ty, kur trupi jot prishet kalbet, thot Allahu xhela xhelaluhu, e ka bë haram që toka me hangër mishin e pejgamberve të Allahu xhela xhelaluhu. Po ashtu, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam
Në ka treguar dhe shumë hadithe tjera që ai njeri i cili bjen një herë salavat për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, Allahu xhalla xjalaluhu do t'ja regjistron sikur se me ra 10 herë salavat. Pra, duhet që musliman ta e përkujtojnë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, e në veçanti kur të përmendet emri Muhammedit sallallahu alaihi wasallam të bin salavat sa më tepër. Allahu xhalla xjalaluhu neve na ka tregu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është njeri sikur ne. Allahu xhalla xjalaluhu thot: "Wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld." Ne asnjë njeriu nuk ja bënëm që të jeton për hershëm. Afa in mitta fahumul khalidun, ati o Muhammed që se vdesish, ata do të jetojnë për herë? Jo vallahi. Çdo njeri që ka lind, prej nane dhe prej babe, çdo njeri do të vdes. Çdo njeri do ta shijojë ëmbëlsinë e vdekjes. Çdo njeri do ta shijojë vdekjen. Mirë po, ka dallim ndërmjet vdekjes së mirë, përfundimit të mirë dhe asaj të keq. Allahu xhalla xjalaluhu thot: "Kullu nafsin dha'iqatul maut." Çdo shpirt do ta shijojë vdekjen. "Wa nabluwakum bish-sharri wal-khairi fitna wa ilayna turja'un." Ne do t'ju sprovojmë juve me të mirë dhe me të keq. Pastaj te Allahu xhalla xjalaluhu do të ktheheni. Di Allah musliman, se Gjibrili alayhi salam erdhi te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe tha: "Ja Muhammed, ish ma isht, fa innaka mayyit." Dije o Muhammed, jeto sa t'jetosh, ti e i vdekur. Duje kon ta dush, ti ki munda. Bën çka të bësh, ti ki me dhënë dhogari para Allahu xhalla xjalaluhu. Allahu xhalla xjalaluhu na tregon duke thënë: "Wa ma Muhammedun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul." Çka është Muhamedi vetëm se një i dërguar i Allahut, sikur që kanë qenë të dërguarit para tij, para pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Afa in mata au qutil, nëse vdes apo mbytet, ju keni me lënë dinin Allahu xhalla xjalaluhu? Jo vallahi, asesi ne nuk e lëmë dinin Allahu xhalla xjalaluhu. Shaja tjetër e kiametit vëllezër është hapja e Mesxhidul Aqsas. Ka muhabet këtu në hapjen e Mesxhidul Aqsas. Dietarët kanë folë, kanë thonë se masi që ka vdek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në vitin 11 të hijretit, është bërë hapja e Bejtul Maqdisit, do me thonë e Jerusalemit. E ka bërë hapjen Omer ibn al-Khattabi radiallahu anhu me Ebu Ubejdet ibn al-Jarrah në vitin 16 të hijretit. Pastaj erdhi Omeri radiallahu anhu në Palestinë për t'i marrë qelësat e Bejtul Maqdisit dhe i mori Omeri radiallahu anhu, i mori ato qelësat dhe thojnë disa prej djetarëve, do me thonë se është bërë hapja, mirë po ka mendimet të tjerë të djetarëve se hapja e Bejtul Maqdisit do të bëhet edhe një herë, do me thonë kur do ta marrin, do me thonë muslimant, kur do ta marrin muslimant edhe një herë, do me thonë shtëpin e shejt apo Bejtul Maqdis apo Jerusalemin, do me thonë e sotshëm, që për fat të keq është në dorën e jahudive. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Thumma mautatan." Pastaj keni me pas 2 vdekje. Ya'khudhu fikum ka qu'asil ghanam. Do me ardh, do me thënë murtaja ka me ardh, kanë me vdek njerëzit, edhe kanë me pas, do me thonë, smujen e dhenve apo deleve që e kanë, që i pikon, do me thonë, diçka prej hundës. Dhe umwas
është një qytet, do me thonë, afër Palestinës, disa mila, do me thonë, deri në 6 mila, do me thonë, larg Palestinës është një vend, do me thonë, që është afër Palestinës. Prej Murtajës thuhet se kanë vdek 25.000 musliman. 25.000 musliman prej kësaj smuje Murtajës, do me thonë, kanë vdek, dhe prej atyre burrave që kanë vdek prej Murtajës ka qenë Ebu Ubejda ibn al-Jarrahi radiallahu anhu dhe Muadh ibn Jabal radiallahu anhum. Kështu na ka tregu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Po ashtu shtimi i pasurisë është prej shenjave të kiametit, nga se ne sot ditët e sotshëm po e shohim ankesa të shumta tek njerëzit, nuk ka bereqet, punoj shumë, po nuk ka bereqet, nga se Allahu xhalla xjalaluhu e ka ngrit bereqetin. Mirë po, prap ka më ardhur bereqeti, sikur që ka qenë kohën e Omar ibn Abdulazizit radiallahu anhu, që ai i cili ka qenë përgjegjës për ta ruajtur pasurinë e muslimanëve, ka dalë dhe ka bërtit. Ka thonë, a ka kush që ka nevoj për pasuri? A ka kush që ka nevoj të kryej haxhin në të vjen në Bejtul Mal dhe në të merr nga pasuria? Mirë po, dietar thojnë se edhe një herë do të kthehet kjo. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: la taqumu as-sa'atu hatta yakthuru al-mal. Nuk do të bëhet kiameti përderisa të shtohet pasuria. Po ashtu, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tregon duke thënë: la ya'tiyanna 'ala an-nasi zamanun yatufu ar-rajul fihi bis-sadaqati min adh-dhahabi thumma la yajidu ahadan ya'khudhuha min. Do të vjen një kohë që njeriu me sadakan e tij, me zakatin e tij, do të hecë shumë dhe nuk mundot me e gjetë se kujt ka mja dhënë sadakan, kush ka me pranu zakatin, nuk ka me pas njeri. Nëse troket me një derë, thot shko, se filani ka nevoj, shkon të filani, ai filani e qon të tjetri, dhe me thënë ka mushetit me sadakan e vet, me zakatin e vet, dhe nuk mundet me arrit për me shpenda, do me thënë pasurin që Allahu xhelle xjalaluhu ja ka dhënë atij personi. Kemi edhe shumë hadithe tjera, do me thonë, që na tregon se pasuria do të shtohet. Pasuria do të shtohet, mirë po, lumë për ata njerëz të cilët mundohen me shfrytzu pasurin që Allahu xhelle xjalaluhu ja ka dhënë në halal, duke i ndihmu fukarave, para se më ardh ajo ditë. Vallahi kur të vjen ajo ditë, ke me dasht me shpenzu nga pasuria që ta ka dhënë Allahu xhelle xjalaluhu, mirë po nuk mundesh me gjetë personin e duhur. Pastaj ka thënë el fitne, do të vjen një sprov, në çdo shtëpi do të hynë, në çdo shtëpi të arabëve do të hynë ajo fitne. E lusim Allahun xhelle shanuhu që të na mbron nga fitneja, se vallahi fitneja është një sen e keqe. Fitneja mundet me qenë grua jote, fitneja mundet me qenë pasuria jote, fitneja mundet me qenë evladi jote, fitneja mundet me qenë çdo sen, do me thonë që të pengon nga përmendja Allahu xhelle xjalaluhu. Pra, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk fol nga epshi i tij. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka tregu prej shajave të kiametit që duhet çdo musliman dhe muslimane të kujdeset, duhet çdo musliman i cili beson Allahu xhelle xjalaluhu ti pranon këto këshillat nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sikur që tham pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk fol nga epshi i tij, mirë po fol ajo që është shpadhje nga ana Allahu xhelle xjalaluhu. Pra, edhe ne duhet të jemi sikur sahabët, sikur se kanë qenë shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam,
me ju nënshtru urdhrave, me ju nënshtru kërkesave, me ju nënshtru këshillave që na ka dhënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe me ju dorëzu me thënë amanna billah, ne i besojmë Allahut, po ashtu i besojmë të dërguarit ton sallallahu alaihi wasallam. Pra, lusim Allahun xhela xhelaluhu që të na forcoj në momentet e sprovës, lusim Allahun xhela xhelaluhu që të na ruaj në momentet e sprovës dhe mos të na sprovoj me atë që nuk mundemi me bajt. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum, walhamdulillahi rabbil alamin.